gjithë në zonës kalojmë tek tema e radhës tek fjalit një kryegjuhë ndryshe foliore. Çfarë do të keni parasysh në këtë temë simore? Të përcaktoni llojin e fjalive sipas gjymtyrës kryesore dhe t'i përdorni drejt ato. Të dalloni fjalit një kryegjuhë ndryshe foliore dhe t'i përdorni ato drejt dhe të formoni fjalin një kryegjuhë ndryshe foliore me vetë të përcaktuar, të papërcaktuar, të përgjegjësuar dhe fjali pa vetore. Dalemi pak te pema e mendimit, çfarë do keni parasysh? Kemi fjalit. Thamë që fjalit ndahen në dy kryegjymtyrshe, pra që i kanë të dyja gjymtyrët kryesore, kryefjalët e kallëzues, dhe në një kryegjymtyrshe që mund të jenë foliore ose emërore. Por emëroret ne i morëm radhën e kaluar dhe i kemi përshkruese, treguese dhe emërtuese, ndërsa fjalit një kryegjymtyrshe foliore janë vetore, pa vetore. Vetoret ndahen me vetë të përcaktuar, vetë të papërcaktuar dhe vetë të përgjegjësuar. Pra kjo është skema pema e mendimit. Dalemi tek fjalit një kryegjymtyrshe, të cilat ndahen në dy grupe kryesore, tham nga ana strukturore. Fjali ku kryegjymtyra, të cilave shprehet me folje, dhe fjali ku kryegjymtyra shprehet me emër. Pra fjalit një kryegjymtyrshe me gjymtyrë kryesore, foljen, dhe fjalit një kryegjymtyrshe vetore dhe pa vetore, pra që do të ndahemi sot i një kryegjymtyrshe foliore. Fjalit një kryegjymtyrshe vetore janë me vetë të përcaktuar, me vetë të papërcaktuar dhe me vetë të përgjegjësuar. I marrim me radhë. Sipas rastit, fjalit një kryegjymtyrshe me vetë të përcaktuar e kanë të shprehur gjymtyrën e kallëzuesit me folje në vetën e parë ose të dytë njëjës dhe shumës rallëherë në vetën e tretë. Për shembull, atë javë punova nga mëngjesi deri në mbrëmje. Fjalit një kryegjymtyrshe me vetë të papërcaktuar. Kallëzuesin e kanë të shprehur me një folje në vetën e tretë shumës në mënyrë dhe kohë të ndryshme. Vëmendja përqendrohet te veprimi, jo te vepruesi, i cili është i panjohur ose është e nevojshme të saktësohet. Për shembull, rrëfejnë se dikur në këtë fshat pati ardhur një mësues i shqipes. Agronin e caktuan krye inxhinier. Kalojmë tek fjalit një krye gjymtyrshe me vetë të përgjithësuar. Shprehin veprime që mund të përkasin të gjitha vetave, të gjithë njerëzve, duke përfshirë dhe folsin. Zakonisht folja kallëzues është në vetën e dytë njëjës, për shembull, me këtë njerëz merresh dot vesh. Duhe a dhen si shqiponja folen. Foljen kallëzues këto fjali e kanë në mënyrën dëftore të shirore, por së shumti në mënyrën lidhore e urdhërore. Më mirë të dish se sa të kesh, mikun e vjetër mos e harro. Ndalemi tek fjalit një kryegjymtyrshe pa vetore. Në fjalit pa vetore, gjymtyra kryesore është një folje që nuk ka kuptimin e vetës dhe shpreh veprima gjendje pavarësisht nga vepruesi. Shembuj, nga lindja vetëtinte, atëherë udhëtoj me kal. Fjalit pa vetore me gjymtyrë të shprehur me folje, po ngrinte, po perëndonte, kushtu na ndodhi në verë, në stan. Foljet në formën jo veprore, pra që mund të jenë në formën jo veprore, në verë gdhihet shpejt, brënda ishte errur, në fresk punohet mirë, mata ngrykës luftohej, nuk mësohet vetëm ditën e provimit. Fjalit pavetore me gjymtyrë kryesore të shprehur me një grup fjalësh. Fjalia pavetore gjymtyra kryesore ka në përbërjen e saj foljet jam pëj vi të shoqëruar me një emër ndaj folje apo grup emëror. Për shembull, është herët, është vonë, bën vap, bën ftoht, mendi, më vjen keq, më vjen turp, më vjen për të qeshur. Fjalit pavetore gjymtyra kryesore shprehet me kuptim modal të domosdoshmërisë, mundësisë. Për shembull, në atë rrugë duhej ecur me kujdes. Nga lindja kishte filluar të zbarte. Ky është mësimi, ushtrimet do t'i punojmë më vonë. Faleminderit, ju uroj punë të mbarë.